shkruan Sokol Pepushaj. Në një rën nga Shqipri tona jetojnë të huaj, qeveritarët më të pasur të botës, në tjetrën autoktonët, banorët më të varfër jo vetëm të globit, por edhe të paraardhësve prehistorik. Njëra Shqipri po jurikimizohet, tjetra po luizizohet, një ishull i vogël po zelenskizohet. Pas kësaj mode janë bërthyer gjithë shijet e energjitë amazonave dhe vikingëve të fshatit. Në vend të plas peshku e të akuzuarit të jenë para drejtësisë, janë shqepur fare vrullet e falenderimeve dhe modelet e veshjeve, kur vjet pa e sap. Pse të mos vishesh me sqim dhe unik? Lulzim Basha me t-shirt ala Volodymyr Zelensky nuk ngjall kureshtje në falenderimet me të vetët që ndihmua në votime bablokun me dosje penale në Amerikë se lufta e tij nuk dihet si përfundon. Basha është shumë larg të tjerëve, ndaj nuk e ndjekim fshatarët as si format, as si model. Nuk prodhon më shumë se meme rrjetet sociale ky pasanik i Ballkanit. Shijet janë orientuar nga jurikimizimi dhe luizizimi. Ja, pasi ambasadori amerikane jurikimi shndëroi femrat e kupolës nga dorëlëshuara për veshjet ekstravagante, nga reklamimi i hireve femrore dhe predominimi i tendencave degeneruese, në dorë shtrënguara e të kujdesshme të paraqiten si ajo, nga Big Brother i Arbanës u shkëput një yll që ndikoi edhe në veshjet e meshkujve të rrugës. Femrat e kupolës, Belinda e Ballukëve, Olta e Gjaçkajve, Monika e vilave luksoze, çdo zyrtare, prokurore, gjykatëse, mafioze, nuk nxjerrin kërthizat, por studiojnë deri në detajet më të imta veshjen, make-upin dhe sjelljet e ambasadores amerikane. Në të tëra takimet, ato justifikojnë jo vetëm agresivitetin e aparencës, por edhe parfumet, modelin e veshjes, buzqeshjen, ngritjen apo uljen e vetullave dhe syve, pozicionin e duarve, këmbëve, para bliceve, si ambasadorja. Mirë bëjnë. Seriozitetin mbulon falsitetin. Me një makiazh alla perëndimor, mbulojnë pasurit, jeta luksoze, haremi i shfrenuar dhe mbyllen gojët e ligat të fshatit. Askush, as prokurorët e spakut, nuk i ngren syt më lart se gjuri i tyre. Nuk shihen tashmë bijut, makinat, orët, vilat, llogarit bankare, pronat që u kanë grabitur shqiptarve. Autoriteti i moralit dhe morali i autoritetit shfaqen si made in jurikim, dhe pike zes që do të zbardhi me shfletimin e dosjes me McGonigal. Në këtë stin të lëvizjes së caplakave tektonike në konturet e diplomacisë amerikane, e lam në fund Luizin pasi po, ka më shumë fansa. Modeli më i lakmuar i VIP-llëkut ka formësuar një kallëp morali shoqëror, nga sjelljet e deri tek veshjet, nga vermoshi në Konispol. Vetë kryeministri ka veshur bluzën e Luizit. Në gjeturet e falenderimeve, babloku dhe fansat e tij janë luizizuar. Vishen si ai, bëjnë hoka si ai, gjerojnë gomat e makinave të shtrejta dhe kanë afër edhe femra të bukra. Pra, kështu miq tan që lëpin prej vitesh buzët, kur do kapen këta peshqit grabit qar, let përtypin vogëlsira edhe ca dit që të na vi një durat nga dy partit në Amerikë për bablokun, let të ndjekim me qetësi shfaqje rurale, pra, jurikimet dhe luizët në turin e falenderimeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.